Pse nuk po kupton që ti s'mund mu shty me mu, ti n'daç më hoje dost, sa herë ki provu, çdo herë ki dështu. Fushata politike në Shqipëri ka shkuar në një nivel tjetër. Protagonistë të saj janë bërë kryeministri aktual Edi Rama e opozitari Lulzim Basha. E gjitha filloi me debatin nga distanca për listat e kandidatëve për deputet në zgjedhjet e 11 majit. O Rame, prap kishe pyet për mu. Në listë hapur jam, o Rame, me koalicionin Euroatlantik në Tiranë. E, po prap për gjumë është ti, mor burrë. Po si më pyta unë për ty, kur ti më çove video. Vetë ma çove, o Rame ku je, o Rame ku je, i madh je. E, ti në listë hapur, i fort je, bravo, po ishalla po ta beson njeri këtë, atë hall kam unë, se për mu okej. Me video selfie iu përgjigj lideri i koalicionit Euroatlantik duke ia përmendur flokët e vizat ato të tavolinës. Rame ke fol përçart. Si i kishe thonë shqiptarëve? Kur fle shumë, s'lëviz as fija flokut. Ku më merr vesh ti më Ram? Ti as flok nuk ke, as gjumi nuk të zë. Nga meraku shokëve ke 313. Mos fol për gjona që s'merr vesh. Ku merr vesh ti si hiqen vizat? S'e kam fjalën për ato vizat në tavolinë. E kam fjalën për vizat e Bashkimit Evropian. Opozitari Basha vendosi që në artilerinë e tij të argumenteve ta përdori edhe unikatilin. Duke parë që nuk po merr përgjigje nga kreu i PS-së, Luli e thumboi sërish Ramën me një tjetër këngë të Viktor Palokës. Veç mos kaj, veç mos kaj, Rame. Me këmishe, për që këmishe? Këmish nate? Apo këmish burgu? Ku i ke shokët, Rame? Qa këmishe ka vesh Lalieri? Po Lir Beqja? Vetëm Beni ka shpëtu për momentin, e? Ajde Rame, këmish vija vija shokëve, 7 e 7, 313. E tani po me tekstet e unikatilit iu kundërpërgjigj kryeministri shqiptar. Mirë pra mirë, dakord. Kërkova këtë unikatilin që ke qef ti, shi ça më doli, nigjo i çik. O, a nigjove ti? A nigjove unikatilin ajo? Ça thot ai më vlla? Pse nuk po kupton që ti s'mund mu shty me mu, ti n'daç më hoje dost, sa herë ki provu, çdo herë ki dështu. Ku i ke shokët, Rame? I madh je, ku i kam shokët unë, ë? Ore ta thash mos ma qall mallin mu. PS-ja është oqean, një bie mijëra ngrihen. S'është kënetë, si ajo ku ishe ti kur të përzun, po nder të bon, po nuk është as lugë. Lugë ujë si kjo ku je zhyt. Veç mos kaj, veç mos kaj, Rame. Me këmishe, për që këmishe? Këmish nate? Ta thash pra, ta thash për njerëzit me fat, thuhet i lindur me këmish. Kurse ti ke lind me këmish note, me super, super fat. Hajde artiste tjetër të flej tashi, kur të shofësh nesër këte, nigjo, mos më harro, nalo i çik, kap nej pasagjer demokrat se gjynof, po t'i ha bufi të gjithë. Hajde, hajde. Në orët e mbrëmjes të së mërkurës së 19 marsit, Basha i replikoi duke ia përmendur burgun e bandën. O Rame, pasagjer ngele mor burrë. Si s'të pash njëherë në timon, apo harrova, s'di me i dhonë ti. Japin tjerët për ty. Masanej firi fiu i çoke veni ti apo jo? Ë? Ku i ke shokët më Ram? Ku i ke ata që i veshën timon? Ata që firmoshin për ty? Mirë një, në burg, dy, në burg, tre në burg, katër në burg, pesë në burg, gjashtë në burg, po mush 313 me shokët e tu më Rame. Si i bje kësaj pune? O ti je më buf se bufi, të vjedhin shokët mrapa shpine, ose ti je nona e kësaj pune, je kreu bandës, a? E, Rame, Rame, kom i porosi, po ta leke çani, to dy paketat.